edhe shumë fotografi më kthejnë mbrapa. Të gjitha fotografi, por ne një ditë e deshëm që liria do të vente. Sot jemi në një kohë pak të çuditshme, kur vlerat me lehtësi po harrohen dhe kujtesa historike gjithnjë e më shumë po zbehen. Prandaj, ideja e kësaj ekspozite ishte që t'ju rrëfej brezave të sitën dhe atyre që po të vinë këtë pjesë të lartëshme të historisë sonë. Jam munguar që me aparatin tim të fotografoj të rrethon, rezistroj momentet e luftës dhe në këtë kuadër edhe rolin dhe kontributin e grave dhe vajzave të ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Sigurisht, me një ekspozit nuk mund të paraqitem vlerat e jashtëzakonshme të grave dhe vajzave luftëtare dhe përgjithsisht vlerat e jashtëzakonshme të ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Uroj që këtë nisëm të vazhdojmë e të qojmë përpara edhe bashkëluftëtarët e mia duke mbledhur e publikuar sa më shumë materiale e fakte nga lufta jonë e lavdeshme e shkrimtare. Pa shumë njëj ata të cilët më ndihmuan me dhërë ekspozitën time, falenderoj së punë e bibliotekës kombëtare zotin Fazli Gajranku i cili na ofroj hapsirën e këtij tembulli të vijës dhe gjithçka që nevojitet për këtë ekspozitë. Ne falenderoj edhe studion DB me gjithë bashkëpunëtorët e saj, falenderoj edhe bashkëpunëtorët e Kosovës që na ofruan material dhe fotografi për ta bërë sa më të plotë dhe sa më të gjithë për